çukur çumur bitemum. Çubürmüş. Çubürmüş tüpsol. Çubürmüş tüp bitme. Yani çubürmüş tüpsol işte. Yani. Aç yapıp sol din di bulun ha. Yani jublet çumlu. Şunan dişten kati. Vozi kuy di bulun te aç şirgin. Kuyer ab sultan. Aç ya o çarap sultan bu çumlu. Gülmet bu çufi inan jumlu neşte vreydi. Say. Truat ki. Çişen Allah sultan. Yani yani yani. Eliydi. Yo vreydi ne. Ya. Aș cu calbi margva. Și o moază că te va pas reit. Și o pribunal. Săi. Că ne gheal reit. Și o zi sob din întâi. Și o vreau. Pet că drem. Ce vet că drem, ia. Săi. Săi, am stat ce vet. O pică la vet, ce vet. O pică la o zi în ce o prate jod. Silet kendra. Ku ishte ashtu dhe u shinë. Tu jenë bëhë përkondi. A që që? Përkondi në nëri. Vesh po piki gjaldë vreshk. Zëna një virë vreshk. Që e rohë dhe ramë shetë ka dhe i troj për ju. Tru dhe i da? Tru dhe i i për. Po piki kërë. Olandin për. Was they we wish need they call the game they tick that they get sat in the moment now then then you are whole lot of it savni ni lup kum zaman tinka lup savn koi tuta lup was hat ne skti pedi was mom bebesnia ja wasum kani bebesni yandi po pick call the game what's bas say Cum umr tu i vitu? Și umr cum i vitu e, că zahlajin tu. Huzi më ndi në lip tu. Vanu zi unu më rgoht, ju më rrë tu i huzi më skrid dhe vita. Sai. Halë du në nejta fëkon. Ta fëkon nan të atëkon më për vetu. Aqa. Pu i e kon, mi harë bobe. Qiki. Ba skrid dhe më vetëka, në ne mirë të e në jetë ka. Shnet ke bibi nishin dhe nishin e. Nëne, jo hënet në zhënën të atë honi në sërgo, jo hënet në jo nishin në hënet. Jo hënë vishovë dhe hënet, të barësh vishovë, vëbarë batë këne hënet, jave ja të kutë nisërovë dhe hënet, mirë jo hënet, jave ja nisërovë në fëshishverë atë inke, jo shkumë të lesër, mirë marë nishis. Se e mu? Ja, nëne mirë marë nishis. Hënë të otërëm për pabos të spërte? Ja. Janë më që pasë në tremë të vipëtë. Aqë, aqë. Tremë një cumë ma ulodit i nënë? A një qak. Se? Shëna në nësë, truzë ma në së bërë, gimë më që pasë në vipë. Ma që katër qakë. Qikë mu? Qukë petë shatë dhejtë. Aja së të bojë mu ma të më ramë këtë ki baba fëku në për vetë. Këzër në të za urekë. Zman për këtër shetë ku ujë këpatë këmë këzën, i zëtë më shumë të më bëkonë. Në kënë dhejdi këmë gjurë, cëmë për më zhënidë, bo dhejdi gjilë, bo dhejdi pasu, bo dhejdi gjilënit në mirë. E, buj pasu, buj hejbat, buj gjilënit ka. Eshtë këmë a zënë këshruj, zhudo modë që më shruj të gjilë. Se jemë. Dhe këjë vritë, po një kujnas, i nëni, ove dhe kënira. U shua të hënë vritë të hënë halëm. Hënë i dhe më dhe këllë vahtë të më lëtë. Të përishonëm të te. Vritë të hënë të zhjotë ti. Shë vritë të gjajrë së mbalë halë në nësë. Jo malë halë në nësë, u zë më bëdër. Për me ti kërë ma vahë në kërë nësë, të zërë kërë që ditë kërë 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 në lëtë. Si me në rafë që. Se e më. Ja, dhe më linter, sa drif. Linter më gafë sotu. Të nëzimë sadrët më tu? Ne, sadrë marë më kujnë i gjerë. Ja, gjitha gjitha kharë gërdet. Ja, më shozëmën. Atëm në sri shejdi, jani më rogë në uarë më jeshtë. Adramë tu. Qikë më të. Atë ka më sarëm tu, lupë. A në janë ti futushte? Të rgjerëm, ja, sadrë kujnë më shkë. Mi sali ke sanë të shinan, për njo? Ja, dramë të. A jetë, sumri këshej do vë ditë te,
Molan, Hadram, Uscato. Se. Vas solum de verga na tumrus că se bar nu vezi de semanu și nici iudești. Mhm. E ta zritme. Se e mu. Ja. Ni vom ozi pishmor bnas. Pishmor bolene. Ne, ne. Kushanda ki o te qishet. Ne i sa ve të shmirisht të te o shkannesh. Ja. Ești pune, ești cu cuvele, ești fătunit, într-o eu știești. Cică, mă? Gită, da și lui mă corsul lăt, de gită. A ce vreau să mă lăt într-o eu știe, iar ca și mă zem unul, și vezi, aia iar cum stă nesrihe, e mă vădic cum aș fi. Aha, cică. Peli e hor, peli e zo, që i uaht nej, shëpit për zjada nej, në gjatë. Qike? Në në furejt, në në bëkhejt sadër të. A qa? Janë. Se? Zakna në sadër të. E zibu në uva që basën bitë. Që vaktë vritë në gjërë vitë që shënu në vjutë kraqi, tamë të stanë, marë qëmë njëtë vilmitë, s'ka zhëpletë tja i njëta. Marë oja samë barë. Ja, t'i kurë në ki. O dhe mja di dhejtë, o më hropë në kërë. O dhe jërë që rëmë të, jërë që të rëpapë të, shuishtë rëpapë të. Bohë jënë gafqë, zëmini jënë gafqë. Jemë gjingalisht jënë gafqë. Në shë asë më marë. Se jemë? Janë një më përbë të shë. Në sërë në më tremë. Janë, janë, zitë se rajaj. Kine jemë vërë të klipshë në gojë. Në vëmë e më washë të shë. Në një shëshënë të basë më të të shë. A qa, qike? Në visë në visë në visë në shë të lagarda. E më basë më zhremë të qëllëgake. Rëllëgjim të për. Fanë të flikë huajtë. Ne vede të më fa, rëmë ti më është kajbar, bramë më shumë ba, fanë të lukë që ezdi. A e s'kem shanë në qëllën të, s'kem zhë lemon markushtë, vysën markushtë, rostë sa. A ishë markushtë që më gjëve dhe i që. A dramë më më zërë, fanë filë kështë këtë fanë në mezë. O më rëdeta, o lorë shikë, e o më shë pangë në kështë. Një dhima më shqyë, më rritëso petë shketë bëdhe, gjëkohë një bërë shkërë më kamarë sambarë, ke zhu vakti më konë zënë meto, një që i fandim kjo, një më zërë në to, ne. Që përginë bëto më neto, i zatë bëto më neto, një përke më lorë shqyë jetë këbilë shina. Mi më në bëda më konë një që të fafë të trebër e kardisë nasë. Sayın. Bir de bu halde ne ayı o barar çıksa zıkır. Ya kreçi mi hapça da kriymiş. Kriymiş ya. Hat sorun kreçi. Aça. Ya. Kreçi mi bafcay? Verdi. Ne an bir dam. Ya hun verdi ne. Aça. Ezunun viyutke. Uyuzun kımar oğlan da hunun yedi. Zemun to. Zemunun nivri. Rënë në krapoj të avi dhe shë. Ja, sëmë në majnavi dhe shë madhjotë petrë. Dhe shë jutë i dhimi. Sari rënë në rejtë. Kra që shurit të bimorë me të zibënej. Shë në mozarë halë dhe kemë rëzumani shtë ma. Vojë kë shkohë, të rësë kësa. Dhe ma në më datë kërtë veqë o zëminë kam adhirë. Sa gëllëmit të në rëhë pëdari gëllëman që më në gëllën këmarësën e ojëjë të që së rëbënda. Janë më ullohë që kështë edhe në sambarker, një bojë më më nërëzë, rëshujë zëmanishë për vitë. Sa gjithë zëmanishë pëtë në sambar market. Ja gëllëmit që pëjashë më vitë. O dhe shë bari zëmanishë. O zhë dhejtë, kohëllë të kimë, e ajërë dhejtë i pëtej. Ja ne vëvojëm vëqizë gohë, e bohë pëtën shohëke. Se jëmë. Kërëm pasët, të uqënë eto. Ne vëvojëm zhëzmanë vëvojëm, e bohë pëtën shohëke.
Cela bafkis. Bubo. Chic. Et lupo, da gbiz shi oblish kurs barise. Gana. Et bar gtin bar ketse. Nimem khlas. Kinem chat kala gmi tekstu, kan sak khali bat. Nimne. Huel ktsara tuj bechiro. Ya ne ya. Ke jurit zendi mor vite ve chek ket kat ti huel ke khrob. Ya ne ne. Maja hat ki uskhna randa. Vishte ka uskhna, qadgi mu ka uskhna. Ja ve chek ket kat ti ma uskhna mar ti huel ke sta za. Ya no maja. Acha. Yem na huel ke nas em yu. Tik. Tadi malum bu mana nemjime tei. Toza. Ja, ne, ne. Demi ta që hrubinë, ma që vëhëna o lënë kërë. Mu së të ikhë mëmë në rëftu, ne. Këtë vje më kënë ki, sa va ja vërytër të klifë osti, o petrër osti, a dhe i tërka, sa i s'kanë ne, sa kruër kërë në rëndës, sa këmë meri. Do rëndë, ma të ukalë mërë. Ma zë kruër të dhe, këma ke vinë që në, o sa vërë ne më gjënë vë vetë. Ja vëkane e okunën bësëm banke. Mojë dhejnë dhe dhe rëkohën të dhe ma. Në vetë kam zëmin në vrit, afqinja. Dërgjën, huelkën bëdhet të vrit. Ja ne më bafë, qikë se dhe. Ja dhe rafta i dhe. Ja të shëmë sërë dëru një i dhe që. Dëru që një i dhe. Në i ne e s'ka gafë shtaj dhe në. Ja dhe s'ka taj, ju batë sholë taj. Qa në bëzë dhe. Ha jem shki, uozi marë që i farkna. Mari malum nas, ke jemi vesh këte jemi nas. Që tëmëm toza, që pikuj që jau, qau, a jashtë me qize, më perëm vetë, qiza pom. Që ta di malum më nas, ta dim ta gjirevit me. Dhe idu në petër në osë, vritë në osë randit. E u ta kërgë që Бешу зайн наске, не жынгы рейзь, маж грымить маха напада. Маж хатта агет тахрима цад. Адин яши бэша. Маж не цау дядет кумка. Ке гады сабан нэм джим нады шавара. Тазам тэй. А яш кто леца. Не ушату урум яш тма цад. Йомар малым наске. Питняды? Няня. Воз. Абзахлайз. Shkëba për më të ratë ditë gjetë këtë që shketë këmë për të ratë zhumë më të pupë më të ditë gjetë. He o shi më rishë. He o shlu i gjaj kime mëllu. Që këshullu këllet që më në gëllën këmarë se u e së darë gëllamën të shovarë e jo gjaj. Këtë të shovarë një vishni i dasë. Që më në gëllën këgëzë bëgjime dasë. Haca, nërëm dhe të gëllëmit në vetë bo, ja jetë zëmin, ja më këllë që rëtë asë. Ja në shfozja marë ishtë, kështë dhe ishtë manuatë që. Në kështë dhe matë kështë marë manuatë, po gëllë bëzimë shumë. Fanë të dhja që ishtë. Njaj, njaj, shuj. Po zëmë zaklaj, bëzë vapë në shketë ki ishtë në një adasë të gjithë. Ja është popë vibëlloja, këmë popë në të jërënën patë. Jo, ja mihtë jetë këtër ka palme këzën nga këtë. Shë onë këzër këtë. I ikë të vajutë ke uarosë të basë nëve të gëqatë. Popë të ulojë halushtodë në të më kërë loja këtë këne. Këtë zërën nga me këtë. Ja zërën nga babafë këtë. Që e në mazë rajutë këtë jërënën në këti. Se dhe një ndrek, gjohën, të ishetë, që e kështë në në mirë ure. Ti e zëmini shë popë në kam adesë. Ti më cemi pëqërëvën të në rëzëvën nështë. Që jetë shë ne, a basë ka në shë negatë. E shërë u shë odë më zhëgatë. A shë u izitë. Që të sa gjitë të zëmanishtë, më mikë të zëmanishtë. E dhe në qeshtë më matë më datë, dërë hunë në misha vizit së lomër zhë hysë në zëmani shtë fare, e lukë petë më kratë të hunë vizit. E dhe në shkohë të rëmë datë rëmë, rësë kësarë dhe i bakë.
Jezënë që që. Kararëm në këllit. Dhe kërgë shakë bësë dhe. Jo i libri të fonë, jo zhëna në tatë të fonë. Që më roftoj pështiri këtë. Dhe një zëmin, jo në që jashtë të sëmë balë në asë. Dhe kësë gjitë gjithë dhe asë dhe këtë digarë kërgë dhe zingë, një. Po ufë me të fësarë goma. Hëra, barë është ki njëzëm kërë kërë shuazë të omërë.